gati për 30 vjet, Genghis Khan dhe shpura e tij mongole përfshiu Azin, duke vrarë me 1/10 e njerëzve në tokë dhe duke pushtuar gati 1/4 e botës. Ky ishte sundimi më i dhunshëm në të gjithë historinë njerëzore. Shumica e njerëzve e njohin Genghis Khan përmes statistikave, por detajet janë akoma më rëndësishme. Disa histori nga jeta dhe betejat e tij janë krejtësisht të pabesueshme dhe ndër historitë më brutale që keni dëgjuar ndonjëherë. Sot do të flasim për Genghis Khan, një nga pushtuesit më të mëdhenj të gjitha kohërave dhe pikërisht për krimet makabre që ai ka kryer. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt të panjohurës. Genghis Khan ishte djali i një prisi të fuqishëm, por situata e tij ndryshoi shpejt kur një fis armik elmoi baban e tij. Djali i ri dhe familja e tij u dëbuan nga shtëpitë e tyre dhe u detyruan të kërkonin ushqim, kryesisht duke ngrënë bimë dhe kufoma të hedhura kafshësh që gjetën në rrugë. Kur Genghis Khan ishte 14 vjeç, gjeti një peshk dhe ja dha familjes, por vëllai i tij me nën tjetër Bekter ja rrëmbeu nga duart dhe refuzoi ta ndante me pjesëtar të tjerë të familjes. I dërbuar, Genghis Khan e përndoqi vllain e tij dhe në momentin kur ishte vetëm, e vrau me një shigjet. Megjithatë, Genghis Khan nuk u pendua nga vrasja e tij e parë. Historia raporton se nëna e tij u mjaftua vetëm me një qortim, duke i thënë se në familje nuk e kanë zakon t'i vrasin vëllezrit dhe motrat e tyre. Kur Genghis Khan ishte 20 vjeç, ai u dhoi që një ushtri të tërë kundër fisit që vrau baban e tij dhe mori hak. Ushtria tatare u dërmua dhe Genghis Khan filloi të shfaroste njerëzit në një mënyrë tepër të pazakontë. Çdo burr tatar u rreshtua dhe u mat me kunjën e një vagoni, që është kunja e boshtit në mes të timonit. Kushdo që ishte më gjatë se këto boshte, të cilat ishin 90 cm të larta, duhet i prite koka. Në fakt, urdhri i Genghis Khan ishte të masakronte çdo mashkull tatar përveç foshnjave. Në vitin 1211, Genghis Khan e ktheu fokusin e tij në Kinën e sotme dhe sulmoi perandorin Jin. Por ky ishte një vendim i pamatur. Perandoria Jin kontrollonte 53 milion njerëz dhe mongolët ishin vetëm 1 milion. Megjithatë, Genghis Khan fitoi. Brenda 3 viteve, mongolët marshuan për në qytetin Zhongdu, që tani është Pekin i sotëm. Muret e qytetit ishin 12 metra të larta dhe shtriheshin 29 kilometra rreth tij, me sa duke ishte e pamundur për të hyrë brenda. Kështu që ata nuk tentuan. Në vend të kësaj, mongolët i lanë njerëzit e Zhongdu të ftisin nga uria. Në verën e vitit 1215, njerëzit atje ishin kaq të uritur sa që kanibalizmi u bë i shfrenuar brenda mureve të tij. Më në fund ata u dorëzuan dhe mongolët kaçkitën dhe dogjën qytetin. Masakrat ishin të tmerrshme. Disa muaj më vonë, një dëshmitar okular shkroi: "Eshtrat e viktimave formonin male të bardha dhe se toka ishte ende yndyrshme me dhjamë njerëzor." Dërsa ishte në luft me klanin mongol Teichi Gut, kali Genghis Khan u godit. Një shigjet u ngul në shtunën kurizore të kafshës dhe kali ra në këmbët e krye komandantit dhe për pak sa e vrau. Ushtria e tij marshoi dhe fitoi betejën, ndërsa Genghis Khan filloi akmarrjen. Ai kërkoi të dinte se kush kishte gjuajtur shigjetën. Ai nuk priste që askush të rëfente, kështu që ndoshta po kërkonte një justifikim për një gjenocid tjetër. Por shigjetari i quajtur Xhebe pranoi autorsinë dhe i tha atij që ta vriste nëse donte. Genghis Khan mbeti surprizuar, kështu që ai e bëri atë një komandant në ushtrinë e tij. Xhebe më vonë u bë një general dhe një nga miqtë më të besuar të Genghis Khan, dhe po të mendosh se të gjitha këto ishin si një shpërblim për personin që pothuajse e vrau. Një nga mënyrat më të çuditshme se si Genghis Khan mori pushtetin, i ishte të martonte vajzat e tij me mbretërit e aleatëve. Megjithatë, Genghis Khan ishte pas këtyre martesave që në të vërtetë dukeshin se ishin një dënim me vdekje. Për privilegjin për të martuar me një nga vajzat e Genghis Khan, mbretërve ju kërkua që të dëbonin çdo grua tjetër që kishin. Kjo gjë nuk lidhej me përkushtimin e tij ndaj monogamisë, por ishte për të siguruar që vajzat e tij të ishin të vetme të pasardhëse në radhë për fronin mbretëror. Më pas mbretërit dërgoheshin në vijën e parë të ushtrisë mongole. Po thuaj se të gjithë vdiqen në luftime dhe vajzat e Genghis Khan morën mbretëritë e tyre. Në kohën e vdekjes së perandorit Khan, vajzat e tij sundonin një zonë që shtrihej nga deti Verd i Kinës deri në detin Kaspik të Iranit.
Këto martesa mund të kishin qenë alianca strategjike, por kjo nuk do të thoshte se nuk kishte dashuri në këto lidhje. Një nga vajzat e Genghis Khan e donte burrin e saj me emrin Toçar. Perandori e donte gjithashtu atë si dhëndrin e tij të preferuar. Kur ai u vra nga një shigjetar nga një shpuri, gruaja e tij kërkoi akmarrje. Trupat e Genghis Khan sulmuan në shpurin dhe masakruan çdo person që qeten atje. Sipas vlerësimeve, 1.748.000 njerëz u vran. Historian të tjerë e kundështojnë këtë shifër, por nuk ka dyshim se ushtritë e tij vran të gjithë ata që gjetën. Grat, fëmijët, foshnjat, madje edhe qenë dhe macet u ndoqën dhe u vran. Pastaj atyre ju pren kokat dhe Kafka të gurmullua në piramida, një kërkesë e vajzës së Genghis Khan për të siguruar që askush mos e shpëtonte vetëm me një plagë të thjeshtë. Në vitin 1223, ushtria mongole po marshonte përmes Rusisë dhe sapo kishte fituar betejën e lumit Kalka. Ushtria ruse ishte dorëzuar, qytetet e tyre ishin pushtuar dhe mongolët vendosën të festonin. Gjeneralët dhe fisnikëria e ushtrisë ruse u detyruan të shtriheshin në tokë. Më pas, sipër tyre u hodh një portë rënd prej druri dhe sipër saj u vendosën karrige dhe tavolina dhe ushtria mongole u ul për një gosti. Ata mbajtën festën e fitores duke ngrënë dhe duke pirë mbi trupat që ishin ende gjallë, ndërsa princat rusë shtypeshin për vdekje nën këmbët e tyre. Kur Genghis Khan gjeti mbretërinë myslimane të Khwarizmias, ai bëri diçka të pazakontë. Si rallë erë, ai zgjodhi rrugën paqësore. Një grup diplomatësh u dërguan në qytet me shpresën për të krijuar një rrugë tregtare dhe lidhje diplomatike. Megjithatë, guvernatori i Khwarizmias nuk u besonte atyre. Ai mendoi se diplomatët ishin pjesë e një komploti mongol dhe i ekzekutoi ata. Ai më pas vrau edhe grupin tjetër që dërguan. Genghis Khan ishte i tërbuar. Ai ishte përpjekur të ishte i mirë dhe ishte shpërblyer me diplomatë vdekur. Ai ngriti një ushtri prej 200.000 ushtarësh, sulmoi dhe shkatroi plotësisht Khwarizmian. Edhe pasi fitoi, ai dërgoi dy ushtri për të djegur çdo kështjell, çdo qytet dhe çdo ferm që gjetën për të siguruar që asnjë shenjë Khwarizmias të mos mbijetonte. Sipas historisë, ai madje devijoi një lum për të kaluar në vendlidhjen e perandorit, vetëm dhe vetëm për të siguruar që ky vend nuk do të shfaqej më në hartë. Kur Genghis Khan sulmoi Khwarizmian, ai kërkoi mbretërisë të pushtuar Xixias t'i dërgonte trupa shtesë, por ata refuzuan. Xixia u përpoq të mbante një qendrim të guximshëm kundër shtypësve të tyre, por ata shpejt u penduan për këtë. Ushtria mongole vërshoi përmes Xixias, duke shkatëruar gjithçka që gjeti. Ata shfarosën në mënyrë sistematike çdo pjesëtar të popullsisë. Në fund, mbretëria e Xixias u fshi nga historia. Ata nuk i kishin shkruar historitë e tyre. Kështu që të dhënat e vetme të ekzistencës së tyre erdhën nga vendet fqinje. Gjuha e tyre nuk u rikuperua për më shumë se 700 vjet. Arkeologëve u desh deri në mesin e shekullit të 20 të zbulonin të dhëna që kishte mbi shkrimin e tyre mbi to. Ndërkohë, çdo fjalë që ata kishin thënë u harrua. Genghis Khan vdi gjatë betejës, me shumë gjasa pasi u hodh nga kali i tij. Megjithatë, ushtria mongole kreu punën e saj. Ata therrën çdo person që gjetën, edhe pasi udhëheqësi i tyre vdiq dhe armiku ishte dorëzuar. Kur vdiq Genghis Khan, ai donte të varrosej aty ku askush nuk mund ta gjente kufomën e tij. Për nder të dëshirave të tij, trupi i tij u transportua në shkretëtir me kilometra të tërë nga një grup sklevrish të shoqëruar nga ushtar. Sklevrit e varrosën Genghis Khan në një vend që askush nuk do ta gjente kurrë. Për të siguruar që sklevrit nuk do ta zbulonin kurrë sekretin, luftëtarët i masakruan dhe i hodhën në një varr masiv. Pastaj ushtarët hipën mbi kuajt e tyre dhe mbollën pemë sipër varrit për të fshehur vendin. Kur luftëtarët që e varrosën u kthyen në kamp, ata gjithashtu u masakruan menjëherë, vetëm për të siguruar që nuk do të flisnin kurrë. Dhe kështu Genghis Khan vdiq në një masakër si ato që përshkruan të gjithë jetën e tij, i fshehur në një varr që ende nuk është gjetur kurrë.